Gjykata e posaçme e apelit kalon në fuqi vendimin e shkallës së parë për sekuestron ndaj 25 pasurive të Ylli Ndroqit. Avokatët e tij deklaruan se do të bëjnë rekurs në gjykatën e lartë. Sekuestrimi i pasurive të Ndroqit ndodhi pasi ky fundi dyshohet se i ka vendosur pasuritë në fjalë me aktivitetet kriminale. Gjykata apelit miratoi vendimin e shkallës së parë, lan fuqi e të, do të bëjmë rekurs gjykatën e lartë. A dha ndonjë argument gjykata? Gjykata vetëm shpalli vendimin, nuk argumentoi. Vendimi i plotë është respektuar. Kur të jetë gati, do të tërheqim sekretari, do të njihemi me të, do ta çojmë gjykatën lart, do ta rekursojmë. Duhet të theksoj që ky vendim ishte një nga vendimet që nuk është i mbështetur në prova, paktën prokuroria ka sjellë ndicie, ne kemi çu prova, edhe ato prova në që janë prona të përfituara me ligjin shtamim 501 me privatizim nga komunale banesa. Prona që janë të kreditura edhe ato që janë më me leasing, gjitha që ndrojnë të sekuestruara, me gjitha jetën kredi atyre, jetën dhe qera financiare e leasingut. Kanë dyshime bazuar në indicje, nuk kanë prova, për ligji një indicje nuk një provat, gjitha si do të vazhdojmë bitejen edhe në gjykat lartë, do të shtojmë provat e tjera që kemi disponuar gjatë saj periude, du të theksoj se indicja janë shkresat të prodhura kryesisht nga Ministria e Mbrojtshme dhe jo nga organi akuzës, nga oficet policisë, ka i shkaj skandaloze dhe i drejtohemi për personin përgjegjës që ka trilluar spakut nga drejtoria Interpol Tiranës. Dokumentacioni ardhë nga Italia, nga Ministria e Mbrojtshme Italiane, thekson se s'ka qenë asnjëherë proceduar i arrestuar në Itali, se ku e ka gjetë Interpol Tirana të dhe ta verifikoi organi i akuzës. Theksoj se edhe përsa i përket i pyetje që jeni bërë shpesh të Turqisë, zoti Ndroqi ka pasi verifikim për i celularit Ericsson, është marrë shquar laboratorin e policisë shkencore atje, i është bërë ekspertiza, nuk ka pas lidhe tjerë me personat e tjerë që kanë pas një procedim penal për i vepër tjetër, i është rikthyer, nuk ka si dënim edhe ndosin e gjykatës, edhe në fashikun e prokurorit në Turqi për zoti Ndroqi. Pra nuk ka një dënim në Turqi? Nuk ka një dënim për ndonjë vepër penale, ka pasi verifikim për celularin Ericsson për ta kontrolluar për komunikimin që ka pas me bisedat e tjerë, nga policia shkencore laborator atje, i është rikthyer pasi është marrë procedura, nuk ka pasur asnjë element që ta implikojë dhe nuk është marrë i pandehur dhe nuk është dënuar për ndonjë krim në Turqi. Pra nuk është subjekt i ligjit antimafias sipas nesh? Sipas nesh nuk është subjekt, por ligji thot indicie dhe dyshime. Ky indicie dyshime pastaj varet nga interpretimi që i bëhet.